Sekretariati i Sigurisë në BE dhe NATO konsideruan cënim të sigurisë në Shqipëri e rajon, pazarin e Edi Ramës me mafjen e Dubajit, të përfaqësuar nga Muhamed Alabar për ndërtimin e kullave, hoteleve e qendrave tregtare në 810.000 metër katror tokë shtetërore në Durrës. Por kryeministri Edi Rama nuk ka hequr dorë nga pazaret ekonomiko-financiare me sheikët dhe mafjen e Dubajit, fjetlidhse të së cilës, përveç se te kupola qeveritare oligarkike shqiptare, janë qarqet mafioze të Rusisë, Serbisë, Turqisë, Gjeorgjisë, Azerbajxhanit dhe Arabisë Saudite. Por për të mbajtur fshehur këtë lidhje të zeza interesash, kryeministri Edi Rama ka bërë sikur ka hequr dorë nga mafia e Dubajit, duke autorizuar drejtorët qendror të ministrive e kompanive shtetërore për të realizuar e firmosur marrëveshje dhe konxhensione ekonomiko-financiare me subjekte shtetërore privat në Emiratet e Bashkuara Arabe me dhurim asetesh e pasurish. Kur themi Emiratet e Bashkuara Arabe, kuptojmë Dubajin, ishullin e miliardave të zeza ku është zhytur kokë këmba bloku, i cili pas skedimit nga agjencitë antimafie të SBA-BE-s me pallatet Alabar në Durrës ka vendosur të përdor varësit e tij si mask për të vazhduar pazaret. Me vendim qeverie numër 690 datë 6 nëntor 2024, kryeministri Edi Rama i ka hequr vetes formalisht të drejtën për të realizuar dhe firmosur marrëveshje me subjektet shtetërore privat në Dubai dhe u ka dhënë këtë kompetencë drejtorëve, por vetëm për hartimin e projekt kontratave. Për ta bërë sa më ligjor këtë marifet, Babloku ka përdorur vendimin numër 949 datë 25 nëntor 2015 dhe ligjin 145/2020 me objekt marrëveshjen e qeverisë shqiptare dhe qeverisë e Emirateve të Bashkuara Arabe, ku nuk ka kompetenca për drejtorët si autoritet negociuese nënshkrues me subjekte shtetërore, subjekte private në Dubai, por është vetëm kompetenca e kryeministrit dhe ministrave përkatës. Por një nga pikat e vendimit të qeverisë zbulon faktin që drejtorët do bëjnë, hartojnë dhe firmosin formalisht kontrata për koncesionet e marrëveshjet ekonomike as me subjektet shtetërore e private të Dubajit, ndërsa pazare do t'i bëj vetë Babloku. Ky përcaktim është e vendimi i datës 6 nëntor, firmosur nga kryeministri Edi Rama, ku thuhet, pasi drejtorët e agjencive dhe kompanive shtetërore të kenë bërë gati projektet e kontratave edhe marrëveshjeve me subjekte shtetërore e private të Dubajit, duhet kalojnë paraprakisht për kontroll te ministrat e linjës, prandaj te kryeministri, ndërsa pas miratimit prej tij drejtorët duhet t'i firmosin menjëherë.